Seanca paraprake e SPAK mbi akuzat ndaj kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj dhe 21 të tjerëve u zhvillua me dyer të mbyllura, ku prokurori Altin Dumani prezantoi në gjykatë qëndrimet dhe kërkesën e institucioneve për të kaluar dosjen në gjykimin themelor. Në gati 540 faqe kërkesë, Dumani renditi faktet penale dhe provat për secilin të akuzuar, duke përfshirë Veliajn për korrupsion, pastrim parash dhe shpërdorim detyre. Kryebashkiaku nuk ishte i pranishëm në seancë, por u përfaqësua nga avokatët e tij, të cilët kërkuan kohë për të përgatitur kundërpërgjigjet me shkrim dhe për të vendosur nëse do të kërkojnë pavlefshmëri ose papërdorshmëri të aktit të akuzës. Një pjesë e avokatëve kërkuan gjithashtu kohë për t'u konsultuar me klientët e tyre para se të shprehin pozicionin zyrtar. Në të njëjtën seancë ishte i pranishëm edhe biznesmeni Elman Abule, i cili kërkoi nga gjyqtarja paraprake Etleva Deda që ose të vendosë pushimin e çështjes ose të aplikojë gjykim të shkurtuar. Seanca e radhës u caktua për datën 17 shtator, ndërsa mbetet ende e paqartë nëse pala mbrojtëse do të kërkojë pushim të çështjes ose kthim të akteve për hetim të mëtejshëm. Që nga data 3 nëntor, kur Gjykata Kushtetuese e riktheu si kryebashkiak të Tiranës, ekipi mbrojtës i Veliajt ende nuk ka dorëzuar kërkesën për ndryshim mase, proces që sipas burimeve të brendshme pritet të finalizohet në ditët në vijim. Seanca e ardhshme dhe zhvillimet e mëtejshme do të jenë vendimtare për vijimin e hetimeve dhe përcaktimin e hapave të mëtejshëm në këtë dosje.